Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Doktori je purdër, pini këtë lëngë magjik dhe do riktheni shikimin. Shumë persona kanë shikim të do Për të parendaluar humbin e shikimit apo rritjen e dioptrisë, nevojitet që të përmirësoni disa shprehi. Për shembul, kini kujdes sa që ndroni para ekranit, mundohoni të mos të të proni. Po ashtu, shikoni televizorin nga një largësi e konsiderueshme. Po ashtu është më rëndësti që të ushqeheni si që duhet. Si do mos të merë një shumë vitamin A, i cili është i nevojshëm për forcimin e shikimit. Këtë vitamin më shumë e hasim në karot dhe në boronica. Këtu ju të regojmë se si të përgatis një ilacin për forcimin e shikimit dhe pos që ndikon mirë të sytë, a i forcon sistemin imun, ndihmon të problemet me tretjen dhe lufton kundër që lisave kancerogene. Përbërsi që do t'ju duen janë 500 gr. ara, 300 gr. mjaltë, 100 gram lëng nga aloe vera, 2 limon. Përgatitja, i pastroni dhe im të soni arat. Shtryt një lëngu në limonit dhe i përzini me përbërsit e tjerë në blender. E konsumoni nga një lukë para shujtave 2 apo 3 herë në dit. Ruajni në kavanoz në frigorifer. Qendrat për kontrolin dhe parandalimin e sëmundjeve vlerëson se së mundje kronike si artriti, ataku, diabeti, së mundje të zemrës dhe kanceri, janë shkacet kryesor të vdekis në shtetet e bashkuara. Por, një përçindje e madhe së mundjeve kronike mund të parandalohen. Shumica e së mundjeve kronike janë të lidhura me mënyrën e jetesës dhe me zgjedhje dietike që janë tërstisht në duar tona. Duke u bërë më efektiv, fizikisht, duke ndjekur një dietë të ekulibruar të shëndechme, duke shmangur alkoholin dhe duhanin, ulet edhe reziku për zhvillimin e shumë prej këtyrës të mundjeve. Receta e pjes që do t'ju tregojmë mund të rrisë të energjin tuaj, të ndihmoj mëlqin dhe zorën e trash, të përmjërsoj shëndetin të uajtë të tretjes dhe të rikthej shikimin. Përbërsit janë 4 portokale, 2 karota dhe një panxar. Përgatitja, e vetëmja gjë që duhet të bëni është i hivni të gjithë përbërsit në një blender dhe të konsumoni më pas pjenë. Këto janë ushqime që duhet të hanjë për një shikim më të mprejt. Nëse ndijenit të lodhur për paro kompjuterit, dhimbje në kokës mund t'ju ashkaktoj shikimi i dobët. E nëse nuk bindeni se keni nevoj përsyzën, do ndoshta duhet të ndërhyni pak në regjimin tuaj ushqimor duke përfshirë më te për ushqime të cilat do të ndikojnë pozitivisht në shikimin tuaj. Karota, perime dhe frutat në gjurë portokalli. Frutat dhe perimet portokalli duket se mbartin fuqin, të mprehin shikimin ton. Falbeta karoteni dhe vitaminës A. Këto fruta apo perime kontribojnë në shëndetin e styrit. Jeshilëqet. Perimet me gjete jeshile janë të pasura në lutein dhe zdeaksantin, antioksidant të fuqishëm, që u lindje shëmë rëzice që mund të prekin sët. Veza E verda e vezës është burimi shumë i njëri luteinës dhe aksantinës dhe zinkut që së bashku mbrojnë syrin nga problemet e ndryshme që prekin në retinën dhe jo vetëm, që i tro dhe lule shtrydhet. Si pas ekspertëve, frutat e pasura me vitaminë C janë shumë të mira për shëndetin e syrit, Bajamet Kë i thatë është i pasër në vitamin E, e rëndësishme për shëndetin e styve. Një grusht me bajame siguron gati, gjusë më doze të vitaminës E. Kur ju nevojiten styzet, këto janë shenjat që paralajmërojnë se duhet të bëni një kontrol të styve. Një nga shenjat më të qarta që të regonë, se keni nevoj për syze, është pa mundostia për të ledzuar. Por ka edhe simptomat të tjera të cilat paralemërojnë, se shikimi juaj po venitet. Problemet me shikimin janë shumë të zakonshme se sa mund të imaginoni. Gati 60% e popullsis në botë ka nevoj për korigjim të shikimit fatë mirësisht 80% e të gjitha problemeve me shikimin, mund të shmangen ose kori Shikimi turbut, nëse nuk arrini ta njih një shok dhjet hapa largë ose shkronjat, atëherë, ju duken si të turbulta mund të jenë duke u zhvilluar që regullimet e të parit, si miopia ose hipermetropia. Nëse keni vështirësi të shikë një objektet si nga afrë ashtu edhe nga lartë, atëherë mund të jetë duke u zhvilluar problemi viziv. Vështirësi të të parit gjatë natës, nëse shikimi juaj po venitet, dhe asë nuk mund të shikë një asë qeni në oborë kur është natë, mund të jeni duke përjetuar shenjat e parët të kataraktit që duhet të egzaminohen sa më shpejt të jetë mundurë vështirësi në përshtatin e shikimit kur kalon nga e rëstira në drit. Nëse syve ju duhet pak ko për të përshtatur pas të keni par drita të gjatë në autostrat, do të thotë se muskuit të cilët ndihmojnë në kontraktimi dhe zgjerimin e irisit, po do pësohen. Kjo ndohë zakonisht për shkak të moshës, si edhe shumë problemet të tjera me shikimin, Me gjitha të është mirë që të bëni një kontrol të okulisti. Vështirësi të ledzimit të shkronjave në kompjuter. Drita e kompjuterit janë ato që e dëmtojnë më shumë shikimin. Nëse që ndroni shumë para kompjuterit, duhet të merë një patjetër syze, edhe nëse mendoni se nuk keni as një problem me shikimin. Për të avërtetuar këtë të fondit, filoni të ledzoni qdo ditë, të njëjtën faqe dhe ulluni në distancat të ndryshme. Për të parë nësë të shikimi fillon të përkesohet, të ndosdhja ose të lodhje të syrit. Ju lodhet shpet syri edhe pse keni vetë minuta që keni filluar të ledzoni. Lodhja e syrit vjenë si rezultati shikimit të turbut, ose kur i pizëron shpesh sytë për të fokusuar të klibri, ekrani i telefonit ose kompjuterit. Përpichoni të bërë një pushime të shkurtra ose ullë një ndryqimin të këtë telefoni. Nëse lodhja vazhdojnë, bëni një kontrol të styve. Dhimbje të vazhdojsh me të kokës. Ndo njëherë mekanizmi që ndihmon kornean dhe lenten të fokusohen të kimajët, fillon të venite dhe muskujt e vejgjel në sy, dhe tyrohen të punojnë më fort. Kjo shkakton të ndoste të syri dhe dhimbje koke. Në terma më të thjeshtë, kur picëroni sytë mund të keni dhimbje koke, pra ndaj keni nevoj për styze. Vizionet të dy fishta Ti lë me një anë shakat, vizionet të dy fishta mund të qoj në probleme më serioze. Ato mund të tregojnë probleme me kornean ose muskujt e styve, mund të jetë shenje dhe kataraktit. Tensioni syrit Nëse ndjeni tension para syrit, mund të jenë shenjë zhvillimit të glaukomës. Nuk duhet të krijoni panik pasi mund të trajtohet shumë lehtë. Tensioni mund të dëmtojë nervin optik që transmeton imazhet në tru. Me gjitha të, jo të gjitha ta që ndjenë tension të kësyt, kanë glau koma. Gjiste si duhet të bëni një kontrol të styve. Të parit e një rejti drite gjagjit kohës, Nëse shikni një red drite për red objekteve, mund të jetë një shenë që përshvillohet katarakti ose probleme me shikimin në erësirë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falemin deri që e pat videon tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!